ndesh me të prek. Okej, S'kom desh me të prek se ke qenë me probleme mendore. Po shi dash, ka më ta thonë live pra 1500 vetave, ka me ta shi motrën ta kurvi. U ta shi Ka me ta shi fisin. fisin. Ka me ta shi fisin, mo me gjithë ndjeksat e tu. Ka me ta shi racën e kurdi si e ke. Ty me gjithë ndjeksat tu ta shi motrën Shifsha racën tjetër. Put, shifsha familjen. Shifsha motrën tjetër. Shifsha motrën prostitut që e ke në Kosovë. E ke motrën prostitut Kosovë, e di ti. A kupton? Ti e ke motrën prostitut Kosovë. Ti e di ta. Ti e din që e ke motrën prostitut Kosovë. Ti e di mirë. Unë ti ta shi motrën. Tani ti aron. Mere këtë klyshin e kurvës, dhe si burrat dalim takomi si burrat në tavolinë, ose në ku ti doj kari ti, në që se nuk i shkoj, unë s'jam Klajt Kurti. A, ajo e ka shbur ti aron, mi thanë, dil takoj me Klajt Kurti personalisht. Ja thëmën, në WhatsApp ja thëmën. Dhe vetë as ai të dal si burrat, që se ka burrnia ai, ma nxirr mu.